A të zëtë Brani, falim deqëm që keni pranuar të intervistoni nga portali Arbëshpikim po. Ju keni qenë dëshmitarën e Tribunalin e Hagës gjatë vitit 2002 dhe keni dëshmuar kundër Slobodan Miloševićit. A më të nga të rëvani për njëve se kujtë një atë ku? Po, unë asë që kom menuë, jo vetëm unë, po edhe shokët e mi që kena punuë që nga vitit 1989, kur në Mitrovicu vronë 5 shqiptarë në demonstrata dhe u plagosën me armë zjarë 24 të tjerë, e shumë sesh u burgosën, prej atëherë kom fillu me punu në këshillë për mbrojtën e drejta dhe lirive të njeriut, përfaqësues prej Mitrovice. Dhe nuk kem menu asë njëherë se do të na vjen dita që një dit do t'i prezentojmë krejt atë dhunë, krejt atë merë të dokumentuar të prezentojmë para një tribunalit si që ishte Den Haga në vitin 2002. Kur këm shkuën atje në tribunal, po para prakisht, para lufte, hetuest e tribunalit të Hagës jenë paracitë si gazetarë dhe kanardë kanë morë deklarata ndryshme prej meje edhe prej kolegëve të mi në përmbarë Kosovë, njove të Mitrovicë. Për shka kanë qenë atë deklarata? Kanë morë informata ndryshme për që pëndodhë Kosovë, që ku a kjo, që pëqin pytet lojlojshme, sigur ta një gazetarë që pysin, gazetarë të hetuës janë, që hullumtojnë, e jo të gjithë gazetarë. Edhe gjatë luftës, me tre prej tyre, jëmë taku disa herë gjatë luftës, edhe gjithë herë jënë paracitë si gazetarë. Pas luftë, ditën e parë të, kur ka hikë kfori në Mitrovicë, kfori francezë, fatkeqësishtë, me 17 qershor 1999, dite e të ukonë, kërë një Mitrovicë, jëmë takuë me një prej tyre, hetuës tribunalit, që tonë kuënin prezentu si gazetor, edhe atë dit u prezentu si gazetor si kur zakonisht, edhe u ardhë me mu në zyre se une pa të hapë më njëherë, ditën e parë, një zyre në lagjën e Lirida, për bollë u konë shtabi i UQK-s, tjetër e nane kom posë zyren e këshillë për dhejat njeriut, se aty kom në shpije kusherin e tim, aty e hapa zyren, në theva dherën e hapa zyren, e bona zyren, e të këshillët e... Pastaj kanë orë disto herë, kur kanë orë herën e tretë, tre hetusi, vazhdimisht kishin qenë... Ata kanë qenë nga Haga? Po, ata të Hagës, hetusi të tribunorit të Hagës. Por që jënë prezentuar? Po, jënë prezentuar si gazetarë gjithherë. Edhe jënë orë në zyri uni, kena biseduë, ku ke qëndruë, qa ke bohe, në atë kena pohe, kena nëqizimet tua të që më kanë nëqizua, ta? Kretë regullë. A je i ga që më dëshmuë këto që anë ke thonë dhe i sëtë, sa shpo mërë ku të ka nevojë. Po prapë nuk jënë prezentu si hetus, për si gazetarë. Kur ka nërë mirë, vina një tjetër ditë, kur ka nërë tjetër ditë, tha, atëhere jënë deklaruë. Ne jem hetuës të tribunalit të Hagës. Dhe aje i gaqëm me orë në tribunal, përkasesh në gjykatën e tribunalit, edhe me dëshmua këtë tu që anë këtë deklaru dheri me sëtë. Sërë ku të ka nevoj, që fjo me në gjithpres. Më kanë morë mas 2-3 dite, i në hinë që objektin që të që është ka të herë ka qenë Jugo Banka, në 4-4, një 8 orë, ditën e parë, unë e kom folë, ata kanë shkru, vazhdimisht, edhe njëherë tjetër prapë, edhe me 8 shkurt, dhe vitit 2002, kanë ardhë në mëngjes, me një kerë, më kanë morë në zyre, edhe jem shku në Prishtinë. Unë pyta, që ka pëndu, thash, ka përshkujmë, jo që shtu, thash, ja, unë e marë me veti materiale, unë shtu me durë gjepa, nuk mëjmë ardhë. Nuk di kërkun me durë gjepa. Nësë kena shku në Prishtinë e kësë posë një vend sa këtu, edhe aty mi kanë morë dëshëni me dë për me nxjerrat, jo pasaport, po një loj pasaport, një letër. E kanë caktu datën me non, të më thonë të nesërmen, me non shkurt, 2002, jo në ardhë me nxjes, e konë morë dy valigjet më dhaja me vete, konë posë fotografi, konë posë incizime,
me videokamer. A ki pas presion për më shkua, po e në shku me dëshirë plot? Ja, me dëshirë, po, ja, me gjithë kom prit, me prezentuhet qka ka ndodhë, qfar krimës kanë bo, ushtria, policia dhe civilt, kriminel, qetnik, sërbë, bi popullatën shqiptare. Edhe kom shku atje, kom nëjt 18 ditë. Vetëm 2 ditë kom qenë në 2 seanca gjyqësore, po këto tjera ditë i kanë morë, i kanë inqizue ato videokaseta që i kom posë, i kanë fotokopjue krejt materialin shkrim që i kom posë, informata ditore, sepse i kom posë informata ditore, edhe i kom vazhdimisht, edhe fotografi që i kom posë, të gjitha, me fotografi, me inqizime, me letra që i kom posë shumë, i kanë fotokopju, i kanë morë kopjet, edhe, po fatkesisht mi kanë morë dy originale, dy kaseta. Çfarë kanë përbajt ato? Ato u konë lufta jasharve, 22 minuta, me 5 mars, 98-ën, edhe një masakrës të Zvicës një kaset, edhe morë nuk mi kanë këthy ato, i kumë thirë disa ere, edhe, jo edhe t'i këthejmë, po ka kaluaj, ako e mos su këthyn kur. Në dy seanca që kom qenë, me atë satrapin e Ballkanit, që asë emni nuk duhet me ju përmen, po gjithëherë a i ka menu e mu me më qitë pej rrugë, me të mpytë për do kësherit mitë, a i nje këto, këta janë miren me drogë, këta janë hojna, këto, së është po në kësherit kam edhe janë të fërdje mirjen. Se janë kësherit mitë. Si ka që përbalja jojnë? Përbalë time, më thonë bisedimi. Po, une isha dëshmitor dhe përveç që isha krenor që kom rastin me dëshmu para, para opinionit botëruar. Sa aty kanë po sigurisht shumë shtete, jo një shtetë, po shumë shtetet botës e kanë për cilë Tribunalin e Hagës, gjykimin për kasisht satropit edhe të tjerve. Dhe unë nuk kom shku me materialet mija, nuk kom shku me thashe thome. Nuk kom shku e jo kumënije, jo më ka pas thonë njani. Jo më shku e me krejt që akon deklaru, i kom thonë me datë, me vend, me orë. Që ka ka ndodhë, kush e ka pësue, kush është dhunuësi, që ka ushtru dhunë, që ka bu krime, për disa për i tyne, me emna, mbi emna, me fotografi tyne, dhe sot i mboja të fotografi i kom, të gjitha. Dhe disa herë më ka deshtë me i thonë rënë, po rënë. Së është e vërtet, edhe kështu që aty nuk ka gëzu asë një prej atyne, asë prej trupit gjykuës, me prej ashtim të dy prokurorëve që ka qenë një femë dhe një moshkuj, një moshkull, atë atyret nuk kanë gëzu respekt për helit varonit absolutisht. Absolut. Absolutisht, se kom po asë më ka interesu kush është. Ata dy prokurorët, po, edhe femë dhe moshkuj, so kanë qenë të drejtë. Respekt, po bë. Kësoj për ju me. Sepse edhe gjatë, so mi marshin shënimet që ju dushën atyne, edhe atërin të u kanë qenë korekt, kanë të reguë për çka arsyja pse unë kanë morë në tribunal si dëshmitar, e të gjitha ato, edhe për ata kanë këtu respekt, nësa këta tjerë. Atë sa tropin vetëm kur kom hije, sepse aty në tribunal përkasisht në salën e në gjykatore, dëshmitari dhe i akuzuar janë bol për bol, po janë një distanë dikon rrëdh 10 metra mes. Vetëm kur kom hi ndërë, njëherë kom shëquë të hi, kur jo mullë mo, se më ka interesua si kom këtyrë kur, përveç në monitor që e posha dhe i përqetra pytjet që me shtrajke, se ajë nuk ka posë mbrojës, dhe më thonë avokat, po a i ka qenë vetë avokat, vetë i akuzuar, vetë gjitha. Kështu që... A ka qenë takimi juaj i parë në ta? Po, po, takimi i parë, normal. Ma herët, unë s'kom pos rast, përveç që kom po në televizor, s'kom pos rast më taku me vëllëshin. As me të tjerë me qetnik, përveç kërë më kanë arrestuve, që më kanë burguve, që më ka qenë burg, s'kom pos absolut të kërë punë me taj. Përveç stupë që ti më kanë dhurue për tjerat. E
kemi parë që gjatë periudhës së luftës keni qenë shumë aktive dhe keni vimu shumë familje, por edhe keni luftën në faktor me rolin edhe të gazetarit dhe keni shumë incizime. E si kujtë një gjatë këtë periudhë? Ka qenë ku shumë e ronë, shumë e fështirë, sepse unë e kom lëvizë tonë kohën në për pjesë në ndryshme të Mitrovicës, të Vushtrisë dhe të Skënderajt. Dhe kom po rënë e marën. Tash nuk kem nevojë me përmend gjitha, po kom po së rrasë kur i kom po të lidhën femrën pasi e kanë dhënue, e kanë lidhë me tel, ndurë, edhe në kam, e kam fotografit të munëm edhe me po, edhe e kanë djegë, pjesërisht ka qenë e djegur në një shpi, që të në lagje në Lirida, ishtë të amnek. Pasaj këm po njerës të përshkatuun të lidhën me tela, boba me dy djem, të fratit Vinarës. E këm po shumë raste, sikur shumë tjerë që kanë po, dhe për të gjitha këtu, i posedoj informatat ditore të gjdo dite, një loj, mund të qërë edhe dokumentora që atë dush, po janë dëshmi që dëshmojnë për të merin, që ka qenë, është një të mer i dokumentuar me video incizime, me fotografi, me shkrim, që ka ndodhi, kush e pësaj e tjera. Pastaj për shumë raste, edhe i kom raportue Deutsche Welle, zërit të Amerikës, Evropës së Lirë, për televizionin shqiptarë maja nuk diskutohet për gjithë mbramje, ose kur kom pos rast, mu afru ofër telefonat, sepse kanë qenë vetëm 3 telefona aeror të ushtrisë shlirimtare, dhe ata i kom përdur një kohë fillimisht, sa kanë punu telefonat, që kanë, se atëherë nuk ka pos telefona, së mobila që tash i kemë, po ka pos telefona fiksa, sa kanë punu telefonat fiksa, kush posha që ko telefon në i shpi, troketësha dhe isha mena. Ka pos rast kur nuk ka pos kërkush mena, kom hi mena, edhe e kom përdur telefonin, edhe kom dollë. Për shembull 5 morsi lufta e Adem Jasharit. Me 5 mars 98-ën, ju mi në shpite Agim Ramës në klinë të poshtme të Skënderajt, ka qenë ofër rrugës, 3 shpija janë, rreshtë edhe atër ka qenë, edhe tani janë. Edhe e për do djemë aty, a ka telefon të në shpi, edhe ka qenë mbrojme, masi e gjeta një të plagosur, isha me amë një baronin në kusheri, edhe në shemë baronin me 2 kusherit mitë. Një në i rujke në do quba që aty ma largë, tjetëri ishë ma ofër të ku hisha une, më rujke, unë hisha i krysha dhe tyrat e mija edhe. Sa ka qenë rrezikshme kjo për ju? Po sikur për çdo njeri ka qenë rrezik, po unë tash po e shoh që pas ka qenë me të vërtetë rrezik. Tash po edhe pak më herët e kum po, po gjatë luftës nuk e kum po fare rreziku që kam, që sepse posha po e përmend edhe një herë, po e përsëris gjithfarë masakre. Edhe kështu që mo u bon një, asë këmë ditë që duhet më tutë, se me këmë ditë si kështë tash, nështë edhe sigurisht nuk isha hi, ka këmë hi gjatë luftës. Duke parë gjithë këtë vërbëntarit të juaj në gjatë luftës, sa e këni qeni e arrestuar? Edhe para luftë këmë qeni arrestuar, 76 herë i arrestuar, i keqë trajtuar fizikisht, i bastisur në familje, i ndalim në për rrugë, ku më takojshin rrugë, u ndalëshin. Arsyet ishin se të gjithë që ka i arrestojshin policia kriminele qetnike sërbe, ata më njerë si dalëshin prej zyre të tyne, vishin drejt në zyre të këshillit dhe informojshin që apo ndodhë. Më të morë informatën prej atyne që e pësëshin, më njerë e kom shkru informatën, bashkë me shumë kuptuat,
jo vetëm unë vetëm, po bashkë me shok, dhe e kem përcjell për media të ndryshme. Para prakisht e kem përcjell gjithëherë në Këshillin Qendror në Prishtinë. Pastaj në zyrën për informim të lidhur dhe magnetike në Prishtinë që ka qenë Enver Maloku, kryesori aty. E pastaj në tjera adresa, e kem pas edhe 36 adresa të ndryshme të jashtme, se Këshillin Mitrovic ka pas internet prej vitit 1995, ka pas kompjuter dhe internet. Kështu që të gjdo informat, gjdo rast që ka ndodh, me njere e kem informua për njonin këtë, ka kem pas adresa. Pikrish për këta ka qenë arrestimi, jo vetëm imi, po edhe i tjerëve antarë të Këshillit, dy prej antarëve të Këshillit, Gani Baliu, është dënuar, u arrestua dhe u dënuar me 6 vjet e 6 muaj burg, po Foti Deshti, kur ka amnestia, 90-ën u lirua edhe. Është në mas luftës, që u kry lufta, se 96-ën është arrestu, është dënuar 6 vjet e 6 muaj, pastaj Smail Smakiqi ka qenë sekretari Këshillit, edhe ai u dënuar, po nuk i mojtja sa të burgë, lirun, kështu që jo vetëm, po ka qenë ademnura doktori që ka qenë mjek i Këshillit, ka punuar në Këshill. Të gjithë antarët e Këshillit kanë qenë të arrestuar, të keq trajtuar dhe të dënuar. Urna? Si ju kanë trajtuar që në qenë juve, të kësaj kohë? Po dihet të shtupë që nuk në nëllë kur. Kështu që se fonë burgë edhe kur shtinë dur atëherë në atë ku policia sërbe, në realitet atëherë nuk ka qenë polici, po ka qenë milici. Milicia qetnike kriminele sërbe. Atyne gjithëherë ju ka dhimë sepse, ja qëtë shra me amen e mbjamen kush po ushtronë dhunë Mitrovic. Edhe kom libën tash më në shenë, edhe më në me në që duhe, të me amna, jo me pralla, me thashe thome, po me deklaratat atyre që e pësëshin, vishin këshill, edhe në kohën e para luftës, edhe në kohë pas luftës, e gjithë populata ka qenë antarë, i kena konsideru si antarë të Këshillit, sepse në komunën e Mitrovicës është ka qenë edhe fshati më i largë që është ofër podujeves, dhe nuk ka pas mundësi me ndohë diçka në ka qenë edhe, atëherë nuk ka pas mjetë, sigur tash automjetë, po kom. Prej Kaçanolli kanë ardhur Mitrovic, në zyret Këshillit, kanë njoftue, apo informue, që kanë ndodhi në Kaçanoll. Kështu që të gjithë popullata kanë qenë antarë të Këshillit për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njerëzit, dhe asgjë nuk ka mujt me ndodh pa e ditë Këshilli më në ditës, që kanë ndodhi në fshatin më të lartë. Apo, mas lartë, dy orë, kërë bo, e kem ditë që ka po ndodhi në Kaçanoll. Po ka posë shumë raste kur unë, përsëndërisht, nuk ju kom besue njerëzve. Për shembull, ka thonë vro një person ka të reguat në rekë, për shembull. O fshoti rekë. Ishu personalisht. Nuk kom dosh me besue, pa shku me po vetë. Me fotografue, me në qizu, e atëherë kom bojnë informatën dhe e kina për cilë. Për adresa të ndryshme si që përmena ma herët. Media të huja. Edhe të huja të tonë atë vendore. Po, para prakisht, ka qenë Këshilli që e kina informu në plan të porë Këshillit për edhe njëriut, zyren për informim të lidhë dhe matikët Kosovës, që ka qene në Enver Maloku, Gjemajnë Mustafa, e pasaj të tjertë. E të kthejmi tek një qështë tjetër, e në Kosovë është formuar edhe gjukata speciale. Sa besoni që është e drejtë e krimi kësaj gjukate për të gjukarë luftën shkëndarë të Kosovës? Jo, e drejtë nuk është absolutisht, nuk flitet, nuk ka të bëj me farë drejtësie që është kriju ajo gjykatë, po është fatkeqësi që gjykatën e krijuën vetë ata që kanë marrë pushkën kundër Serbisë, kundër armikut tonë shekullor, ata vetë e formuan gjykatën. Disa prej tyre fatkeqësisht që e kanë formuar gjykatën për shokët me qëllim që të burgosin shokët e vetë e të pështojnë ata vetë. Kështu që kjo ishtë dosht të formuhet një gjykat për arrestimin e kriminelve që kanë vepruë gjatë tonë kuës prej vitit 1990, në Mitrovicë që djenë me anën bjemna, e fatë kësisht një pjesë e tyre, edhe aktualisht punojnë në policinë
e Kosovës, me uniformë të policisë Kosovës, veprojnë, po vazhdimisht punojnë për Beogradin. Sa herë i kumë informuë, për shembull, është Zharko Kosovaci, është Beogradat larta në policinë e Kosovës, ka bo krime 5-90-es, kur pa ndalë mbi popullatën shqiptare. Është Gjavit Dervishovici, Bosnjak, kur nuk i ka ndalë krimet mbi popullatën shqiptare. E të tjerë, edhe pas lufte, fatkesisht pas lufte, në Mitrovic, me 34 shkurt, në pranitë këforit francez, dhe policisë e ormikut, mrena në për shtepit e veta i kanë vëra 10 shqiptarë, 5 femë në 5 moshkuj, natën, mrena në për shtrete të fjetë fëmija, fëmija 13 vjeqore vëra, në derim a jeti në me qëtrasë, jënë plagus 25 me orën ljarë, jënë keqtajtua shumë rëndë fizikisht në njën ma brutale 93 shqiptarë, 2 prej tyre kanë dek me 27 prej kasir me 28 shkurt vitit 2000 në spitalin e Prishtinës. Askush nuk kanë dërmor asgjë. Është dënu me 9 vjetë një krye kriminel që e vranë vetë tash fund, edhe fatkeqësisht tash edhe shqiptarët po e vajtojnë njëjtin. Një prej tyre është Pandeli Majko, një ditë edhe kom pas një reagim që e vajtojnë pse e urrejnë shqiptarët, ka bukrime, ka qenë pjesë marës, ku ju në vro 49 shqiptarë, me datën 14 prill, 16 prill, 99 dhe 34 shkurt vitit 2000 në Mitrovic. E kjo fatkesi që ajo gjykatë doshtë me i morë këta, përkatësisht edhe këta diso, udhëheqës të Kosovës, që e bon amnestin e kriminelve qetnik sërbë, i amnestun, i punësun në për qeveri e bëtën në për institucione shtetërore të Kosovës. Pa që një gabim edhe lejimi e themelimi kësaj gjukatë nga institucione tona? Po gabim, po në thashtë i gabim, edhe thashtë po kone pa nevojshme, sepse ne kem posë gjukata edhe kem ujtë me formu një gjukatë dveçantë, vetëm për rostet të shqiptarve, masi pas ka bo krime shqiptarët, e thashtë nuk di kush ka bo këtu krime. A ka bo viktima krime, apo agresori, a që ka vrohë shqiptarë, tash nuk po ditë që li o krimineli, është pak shtirë me ditë, sepse këta vetë e formu në gjykatën për viktimen, për këta që e kanë psu vazhdimisht, dërso ata që kanë vrohë sa kanë mu shqiptarë, s'ka gjykatë për ta. Kjo fatkeqësi. Tash ko të fundit kanë filluar dhe thirrje dhe para për të dëshmuar në gjykatë, a kemi panuar jo thirrje për të dëshmuar si dëshmitarë në gjykatën speciale? Jo, s'kam që dëshmoj për ushtrinë shlimtare, se ushtrija shlimtare, unë mendoj, jo që unë mendoj, po mendojnë të gjithë, edhe është e vërtetë se nuk kanë bo krime, nuk kanë vëra thmi, nuk kanë vëra gro, nëse kanë vëra, ata kanë vëra polit, e ushtorë sërbë, njërës të armatosur, sepse edhe ka posë edhe civil të armatosur sërbë që kanë bo krime, krime të papara. Edhe kështu që mu nuk kanë qamë thrasin, po edhe me më thirën, me gjithë dhe shirë shkoj, pavarësisht për çka me dëshmue. Lirishkoj. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit qofshi.